Dita që Shqipëria do të jetë në Bashkimin Evropian është shumë e afërt, kështu është shprehur ambasadorja franceze në Shqipëri, Catherine Suard, në një takim që ka patur me fermerët e juglindjes së vendit. Përfaqësuesja e shtetit francez në Shqipëri e pyetur nga gazetarët lidhur me mundësinë dhe kohën që i duhet Shqipërisë për të qenë anëtare me të drejta të plota në Bashkimin Evropian, është shprehur se il y a déjà un an, il l'a répété quand il est venu en Albanie. Ajo që thash ishte ajo që presidenti im ka thënë një vit përpara kur ai ka qenë në Shqipëri dhe që e ka përsëritur kur kryeministri shqiptar ishte në Francë, ne dëshirojmë të mbështesim rrugëtimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Chemin dans l'Union européenne le plus vite possible. Ambasadorja franceze në Shqipëri ishte sot në Korçë në eventin që organizohet nga QTTB Korçë dhe IVEA në kuadër të projektit Porta të Hapura në ambientet e Drejtorisë Rajonale të Teknologjive Blektorale.